News 24 zbardosjen hetimore të vrasjes së biznesmenit Rushdi Hoxha dhe itinerarin që ndoqi i akuzuari për krimin e rënd Fredi Rushi, që nga momenti kur u takua me mikun e tij derisa e vrau dhe e mbuloi me zhavorre gur në një humner në zonën e Qafmollës, prapa malit të Dajtit. Sipas dosjes hetimore, Rushdi Hoxha u filmua për herë të fundit me dy miq të tij në hyrje të liçenit artificial në Tiranë. Prej andej ata shkuan në afërsi të Ardenos në autostradën Tiranë-Durrës, ku qëndruan deri në orën 23 të mbrëmjes së 20-torit. Në këtë orë Fredi Rushi mbërrin tek lokali bashkë me Ajet Fezun e Kledioni Sufin. Sipas dëshmitarve, në automjetin e tij në vend të parë ngjitet 43-vjeçari Hoxha. Pasi zbret nga automjeti dy personat e tjerë dhe i lë pranë lokalit të Kledioni Sufit, Fredi Rushi merr drejtimin për në Dajt. Nga pamjet filmike rezulton se automjeti i të dyshuarit lëviz nga rruga Prinz Vidi në orën 00:29 minuta të datës 21 tetor në drejtim të rrugës Kastrioti, më pas në drejtim të rrugës Demokracia, tek ura e Babrojit, del tek komisariati numër 4 dhe drejtohet nga Fresku. Ai dallohet disa minuta më vonë tek karburant Strati dhe në orën 01:09 minuta në hyrje të parkut kombëtar të Dajtit. Në orën 03:28 minuta, kamerat në hyrje të Dajtit e fokusojnë automjetin në kthim. Ai shkon në drejtim të urës së Babrojit tek rruga Demokracia në Paskuqan, ku shfaqet në orën 03:57 minuta. Në vajtje, thot policia, në automjet dallohen dy persona, ndërsa në rrugën e kthimit në disa kamera shfaqet vetëm një. Duke ndjekur lëvizjet e celularit të viktimës, policia arriti të zbulonte vendin ku ishte groposur Rushdi Hoxha. Ai ishte qelluar me dy plumba dhe ishte mbuluar me masiv gurësh në një humner në Qafmoll. Policia thot se në kthim Ferdinand alias Fredi Rushi hodhi telefonin e viktimës në zonën e Shkollës së Bashkuar, ku u gjet nga një taksist i cili ia shiti një servisi. Në këtë mënyrë u arrit të zbulojë gjithë trajektoria e lëvizjes së autorit të dyshuar. Sipas policisë, Fredi Rushi tradhtoi veten, edhe sepse ai u kthye sërish në vendin ku vrau shokun e tij duke ndjekur të njëjtin itinerar. Rushi pritet të dalë përpara gjykatës bashkë me të vllajin pajtimin, i cili akuzohet si bashkëpunëtor në krim pasi ka fshehur automjetin e përdorur në vrasje.